Përshëndetje miqtë mi. Në hapësirën e ditës së sotme kemi vendosur të jemi pak nostalgjik, po njëkohësisht edhe aktual. Duam të kujtojmë kohën e bukur kur filmat shqiptar dhe dramat ngjiteshin në skenë me një lehtësi shumë të madhe edhe me një punë shumë të madhe. Por sigurisht duam të kujtojmë personazhe të rëndësishëm dhe personazhe që na kanë kënaqur dhe i kemi duar trokitur edhe në aktualitetin e sotëm, brenda dhe jashtë vendit. Gjithsesi, nuk po tregohem shumë mistike, po përpara se të zbulojmë personazhin me cilin do të bisedojmë sot, do kisha dëshirë të ndiqnim një material të shkurtër për gjithë ata që kujtojnë dhe duan të kujtojnë. Po që na hoqet nga kompania o shokoto, na thanë ashtu për punit e dëndëse, ne na mu duke lodhur. Për një vit ishte plaku shumë. Zotrota duhet këtë përsyneta, i ta gjimi meri që hap shtëpinë e zotit për të trëmu shqiptarët. Mirë se kini ardhur, more vëllezër. Qeni munduar gjerë këti? Ja kanë quar haber të silim takset e prapambetura, Bekaet. Ah, more të shkret. Kini të paguani Bekaet ju, Ta gjimi meri në e ka silë këtë haber. Po t'i shok, gati kemi. Shatar, si ju jam. Mos jesë e manë mashkullor ati. A i jam. Po hajde një brenda. Njërdovshin bush këtë vit e mi e me faqe të bardhë. Faleminderit të nasë. Ruaj urat se të zënë i koqe plumbi. Lere zotin për pastaj. Jemi së bashku me aktorin Nicola Lambro. Në fakt kemi bërë para prakisht një marrëveshje. Do t'i flasim njëri tjetrit me ti. Ashtu si që Nicola është mësuar t'i drejtohet gjithmonë kamerës edhe publikut, edhe me ju tha duhet jemi të flasë në numrin i njëjës. Dhe kështu do të bisedojmë për ta bërë bisedën për më të dashur dhe për gjithë ju. Nicola, përshëndetje, faleminderit që po pranot na kushtor ca minuta kohë. Përshëndetje edhe nga ana ime, për stafin tuaj, për gjithë telespektatorët. Faleminderit edhe juve që më ftuat, edhe është edhe kënaqësi edhe nder që të jem pranë teje duke biseduar si miq, si shok, si koleg. Në fakt, në qoftë se do t'i referoheshim jetës tuaj artistike, them jetës tuaj artistike, po e them në shumës këtë sepse rolet janë të shumta. Rolet në film, rolet në teatr, keni pasur privilegjin të punoni me figura të njohura të regjizorës, por jo vetëm. Do kisha dëshirë që të gjithë personat që ende shohin filmat shqiptar, ende mund të shohin dhe ndonjë dramë shqipe të para viteve 90, ndoshta duan të mësojnë se a i kujton me nostalgjitë me dëshira të kohë, punën e bërë, rolet e realizuara, ndoshta dhe vështirësit që më pas mund të kthehen në rrëfenja gazmore mes njerëzish. Ne shikoj me nostalgji, jo vetëm me nostalgji, jo vetëm me krenari, por e shikoj edhe me kënaqësi, po edhe me dhimbje. Se ajo periudhë e artë e krijimit për të tërë ne, na mungon, si do që tjetë. Në atë periudhë ne kemi punuar me vetmohim në kushte edhe të vështira, sidomos në kinema, dhe jemi munduar që t'japin spektatorit sinqeritetin ton, karakterin ton, lidhur me personazhet, me dramat, apo komedit, apo filmat, që spektatorit t'i mbeteshin dhe të, kur të na kapte rrugës, të na thoshe, faleminderit, ishe shumë mirë. Si i shikon veten pas kaq vitesh, ndoshta si një sy i tretë tashmë, rolet, figurat realizuara në atë periudhë kohë, rolet të cilat sigurisht kanë pasur një punë të madhe, kanë pasur karakterin e vetë, elementet e veta që ju kanë ndihmuar të realizoni? Tani, si që thash me nostalgjim, unë kam punuar në teatrin e Gjirokastrës, deri sa i ka, se a emigrova në Greqi, isha në teatrën e Gjirokastrës. Por njëkohësisht merrja pjesë edhe në kinostudio në filma shqiptar. Kam pas fatin të luaj në teatrën e Gjirokastrës role të para. Role që i kanë mbetur, më kanë mbetur mua një në shpirt, i kanë mbetur edhe teatrit, po i kanë mbetur edhe spektatorit. Për shembull, po të më shikojnë brezi vjetër, brezi i, me quajnë akoma Mato Gruda, apo Beshar Gjurasi, apo Dape, apo e tjera të tjera.
se në teatrin Gjirokastës gjatë periudhës 18 vjeçare, se 18 vjet deputova, kam marrë pjesë në 32 drama, edhe në shumë role kryesore. Po thuaj se 1/3 ishe rolet para. Ato, të gjitha rolet janë të dashura, nuk diskutohet se në një familje një nën apo një bab nuk mund të ndaj ky i vogël apo ky i madh është më i mirë apo më i keq. Ju veçonin ndë një rol gjithsesi mes kësaj vështirësie? Natyrisht, ka edhe role për shkakun që mund të mos i mbaj mend tani, kur kanë qenë episodik ose dhe rolet e dyta, po nuk kam se si të haroj Mato Grudhën të drama Njeriu me Top, apo Beshar Gjyrasin tek Duke Gdhiri vitit 45, apo pak to ke një grua tek drama e Hamza Minarovit. Janë shumë tani, unë po t'i zime radhë, ne do t'i hamë kohë njëri tjetëri dhe me gjitha të unë ata i ruaj në kujtesën time dhe knaqem shumë kur spektatori akoma i mbam mend. Po tek filmi, unë jam nga ta persona që ende shoh filmat shqiptarë me shumë dëshirë dhe unë mbaj mend tek Gurut e Shpistime, Nata e Parë e Lirisë, tek filmi me Çerçistopullin, Liria Vdekje, dhe përgjithsisht koncert vitin 36, po në fakt më ka përshtypje një gjë, nuk e di nëse është një sekret ose diçka që mund t'ia zbuloni dhe shikuesve. Përgjithsisht rolet tuaja kanë qenë të thjeshta, të shtresës së popullit. Nuk para keni interpretuar role të personave pak aristokratë, edhe pse në atë kohë quheshin të deklasuar. Pse kjo gjë? Ka qenë zgjedhje juaja apo ndoshta figura artistike ishte ajo që ju përshtatej më shumë në këtë lloj karakteri? Jo, unë po të pyesë shokët e mi edhe kolegët, po edhe një miq të afërt më flasin Dape. Dape do të thonë një njeri popullor, kështu karakteri im ishte i përshtatë këtyre roleve dhe kështu që edhe regjizorët më shikonin me këtë sy. Do të thonë që ky është i prerë për këtë role. Dhe pak kam debutuar në role aristokratesh, nuk kishte aristokratë tërë, por që në role intelektuash që tonë të një finesu, unë jam bruto, jam akoma një fshatar i sinqert, i pak dhëndur në skena po në kinema. Për shumë, po të marrësh qoftë në dramë, po tani po i drejtojmë një kinemas Liria Vdekje, Zeman Mashkullora është një fshatar i thjeshtë, për që është, si që thotë Mjal Garmenua në shkrimet e ti, dadua e qetës, që kujdesej për të gjithë, dhe më thënë, edhe kur ishin të sëmurë edhe këshu, kurse tek Liri, në të pare Liris, është një gjithë tjetër, a ishtë një kokë gdhe, që i themin e më falë për shpërë, një kokë gdhe që nuk pjot a ishtë, mund të qajë të ndaj, merë flakë si punë e benzinës, da, ishtë i fshetarë, se kur të merë, këndoni të dalë ta zgjoj njërë, edhe thot, merë edhe kërcen, që ka në pjellë ato nëna. Ashte ka puti gjumi mori shkret. Hajde, tërëmim njërë? Hajde. Ashtu dhe... Mama këtu. Që kishin pjellë, o jato nëna, o që kishin pjellë, o jato nëna, o ato nëna, o të kokona. Tek koncert në vitin 36, prapë është një shofer, një shofer, i asaj kohë që është, nuk është një aristokrat, nuk është as intelektual. Gjithse si rolet tuaj ju keni bërë me shumë dashuri, për dërsa ne kujtojmë dhe sot dhe i shojmë me shumë dëshirë. Sigurisht erdi pragu viteve 90, ku gjithçka ndryshoi për gjithë shqiptarët dhe ndryshimi sistemeve politike nuk pyet kurrë për para artist, apo çfarë do lloj profesioni dhe zanate tjetër. Ju emigruat herët në Greqi, ku besoj që vitet e para nuk kanë qenë të lehta. Mund të na zbuloni disa detaje derisa më pas arritët të futeshit në profesion me shumë sukses aty ku jeni dhe sot? Si për gjithë shqiptarët, edhe unë u detyrova kshu i rash, kshu llogarisë, edhe u detyrova tiki sepse në lëvizjet e asaj kohë ishin të tilla që mund të që familja ime të kishte uri.
dhe kisha edhe dy djemë të cilët ishin në moshën para adoleshencës dhe në adoleshencë. Dhe nuk e dija se çfarë do merrni. Tani në bëra mirë, a në bëra keq, unë them që i pasur dhe para në Greqi nuk bëra. Por ajo që fitova, mund të ishte më mirë këtu, por ajo që fitova ishte që të dy fëmijët e mi u bën njerëz të sakt, me një kulturë të përgjithshme, me profesione dinjitoze, me tani familjar të përkushtuar, na kanë bërë dhe gjyshër. Ishte periudha e vështirë, duhet të vendosje. Atëre, unë kam dy gjera, dy parime në jetë. Teatri dhe familja, profesioni dhe familja, familja dhe profesioni. Në periudat saktuar ato zinin vëndin e parë i njëra tjetërës, pa haruar të parë nëse të dytën. Në atë periud më duhe që me dhimbje, më duhe që Italia profesioni dhe të emigroja. Kishte një gjë ama që unë e pash pastaj dhe, jo u zhgënjeva, por kisha vajtur paraparkisht edhe e studiova se ku duhet vete. Thoshin që në Greqi parat meren me lopatë, në qire me lopatë. Dhe vërtet, në periudën e parë të tranzicionit një 300.000, 400.000 drami, nuk që e pak për kushtet tona. Me gjitha të unë nuk vajta me ëndrën që të bëjmë i pasur. Ska mundësi të bësh i pasur me punë të ndërshme, me sinceritet. Du të merresh me punë të tjera. Të mos si futi me kësaj që nuk të intereson. Hapat e para në Greqi qenë një zakonisht vështira, se tani nga një aktor me gravat, me dosje, kjo ecë rrugëve të Gjirokastrës, përshëndetet nga shumë dëshamirë. Unë u detyrova të punoj në ndërtim, të punoj në punë të ndryshme që të ushqeje familjen. Dhe një detaj shumë interesant, po punoja në zinë, nësë është një rrugë, mune qëndër të Omonias. Ajo po kthej pedonale dhe firma e kishte marrë për këtë punë. Dhe unë po fshija, ishte temperatura 24 gradë në hije. Dhe unë punoja në dilë, unë merja elastikën e ujtë, e hidhje që përvëllon të ujtë, s'kishte sësi, e hidhje dhe për 5 minuta robat e mija ishin të tharë. Dhe me gjenë një gjirokastrit, më shikohë kështu, nuk beson se tani një punëtor i rëndomt, më thoi zë, e më thotë, po, mos je filanit, mos je Nikolo Lamri, po, unë jam i thosë, po, që kërën ka që poshtë më dërzi, tha, e thashe, para nuk jam dërzi, e dyta, e thashe, pse kam rënë poshtë, po, shqyë si e ka të ndysë, më morë, më tha, në balë, tha, me, thashe, ja, unë në balë nuk bje kurë, unë nuk zvarime, duhet të dishë një gjithashe, pa të bëj një pjoti, qa përbëj? Po vjeth? Po shes drogë? Po shes femra? Apo po edhe i po kulloja djerës edhe i afshive? Kjo i thash është me mle për mua edhe nuk më bëm për shtypje se si me ndonë ti apo një tjetër skeptik se për në jetë. Në fakt është një shprehje që do doja ta përmendja për t'ia bashka ngjitur kësaj që sapo the Nikola, kur arrin në fund pusit nuk mbetet gjë tjetër vetëm se të ngrihesh pastaj dhe më pas erdhi ngritja për ty apo jo. Ajo që megjithëse un jam me origjinë minoritare, por un jam lindur, kam jetuar, jam rritur në Shqipëri, kam studiuar, kam punuar, u martova me një grua të mrekullueshme shqiptare, të më falisht tani, sepse ajo më ka ndihmuar shumë, është e përkushtuar. Nëse kam arritur deri këtu në profesion, ajo është sakrifikuar për mua. Dhe duke qenë në këto kushte, i lindur, i rritur, i martuar me fëmijë të dy krave, nuk kishte se si të mos mbroja dinjitetin tonë. Sepse ju e dini që hapat e para të shqiptarëve ishin të vështira, nga këndvështrimi që racist, dhe kam luftuar shumë për këtë. Edhe për dinjitetit një personal, të familjes, por dhe në përgjithësit të gjitha tyre patriotve që binin kushtet vështira. Në fakt, artisti ka një mision që besoj nuk ka kohë, periudhë, por gjithçka që
duhet ta realizoj, duhet ta realizoj në skenë dhe shpeshherë skena bëhet promotore e fenomeneve dhe ngjarjeve të cilat mund të jenë ngjarje shumë të rëndësishme. Në një nga evenimentet që ju keni qenë pjesë në teatrin grek, në një nga teatrot grek, ka qenë një nga katër ngjarjet e vitit që nuk la gazetë pa shkruar kritik pa u shprehur dhe kjo na bën që të ndihemi krenar dhe si kjo ka dhe role të tjera edhe në film edhe në teatr që mund të kemi dëshirë të cekim nga pak të gjitha për hir të kohës së kufizuar sepse fatkeqësisht kjo koha na vë ca barriera që shpeshherë nuk i duam por ende ju identifikojnë si dikur në Gjirokastër dhe në Tiranë dhe sot në Greqi me Ramizin ose me personazhe të tjerë që kur i shohin në rrugë thon tia ishi ke interpretuar në filan në serial. Këtë drejt, shiko, mbas 10 vjet pune të vështirë me fat tani besohet, tani nuk besohet, po unë besoj se mëra. Manushës Manushakis, nipi i Irem Papas, bëri një serial me shqiptarët, Dashuria erdhi nga largi, i cili edhe këtu është luajtur. Mua më ofroi rolin e shqiptarit, më thënë që ishte më grek se grekët, një njeri shumë i keq në shpirt, më thënë, ishte etalonit keqes. U realizua ky rol, mbeti, më thënë, në kujtesën e njerëzve dhe bili edhe akoma, aq më tepër të shqiptarëve që edhe ajo për t'ju ofruar pyetjen suaj, mbas kësaj erdhi vënja në skenë nga Lajri Dasili i dramës Mrozhek Emigrantët, unë dhe miku im i ngushtë, aktori talentuar Karafil Shena, deputuam së bashku. Kjo dramë bëri shumë bujë, sepse ishte menjëherë bas serialit. Dhe u quajt si ngjarja më e rëndësishme e vitit, ngjarja më e rëndësishme artistike, dhe ngjarja më e rëndësishme 50 viteve të fundit në teatr, sepse për herë të parë dy emigrant deputoni greqisht në mes të Athinës dhe me forcë. Folën shumë kritikat, spektatori na ndoqi në dy sezone shumë, në të vërtet sala ishte rreth 70 veta, por ajo natë për natë mbushe me 90 veta, kapaciteti na bënte vaki që spektatorin ta kishim nën këmbët tona. Nuk lëviznim dot sepse që uleshin në rjestër dhe ajo që më kam betur në mëndje ishte kjo që edhe njerës ekstremist që racist dhe më thëmë deri në ekstrem në thanë në detyruat që shikojmë si njerës. Bëri shumë buj, ishte vërtet një shfaqje realizuar e cila mori një dyshmime e neve në mbeti si një nga njarjet artistike dhe personale nga më të shtritat të jetës. Masa se i pastaj mua më varasit të deputoj në rolet të tjera, në qofë se në teatr para ikjes në Greqi kisha 32 role, kam luajtur dhe në 5 drama të rëndësishme në Greqi, me role kryesore prapë, dhe ajo që duhet të theksuar një parantezë është se luajta me Jevurin Skempo dhe luajti vetë tek Armiku i Popullit me një nga regjizorët që ka ardhur këtu në 85-ën me Zbutjen e Kryeneçeve, Nikos Perelis. Në teatrën, me thënë të drejtën, nuk kam pas dëshirë. Dhe me thënë, nuk kam gjetur veten aqë shumë sa dhe kam refuzuar dhe punë të cilat, por kam bërë dhe role kryesore. Deputimin më të madh e kam në filmat e Greqisë, në qofë se sot në arsenalin tim artistik në kinema janë 19 filma, 8 i mbeten Shqipërisë dhe të tjerat i kam luajtur në Greqi. Dhe par vjet, në festivalin balkanik që zhvillua në Pogradec, të filmit të shkurtër, unë fitova çmimin e parë se aktori më i mirë i festivalit. E quan veten me fat, Nikola? Dhe në jetë dhe në profesion, kur këthen kokën pas? Shiko, e quaj veten me fat në momentin e parë që hyra, se ajo ishte e vështira. Po pastaj unë jam bajtur me forcat e mija, me dignitetin dhe personalitetin tim. Dhe ajo që më ka interesuar më tepër,
ishte që bashkë me Karafilin, jo vetëm që ne të deputonim dhe të regonim vetën ton, talentin ton, po të tregojmë dhe potencialin artistik të teatrit dhe të kinemas son. E pastaj rodhën shumë, në kam deputuar shumë në televizion, kam 11 seriale në televizion, nuk janë naturisht të tëra që të kemë roli kryesor, të jemi modest, por në 3 seriale unë kam pasur mbi 15 episode, të me 15 vultata, dhe në të tjera, diku 2, diku 3, diku 4, diku 8, që par vjetë, më thëmë, që isha në Kipro. Gjithashtu përveç brënda Greqis, mua më këtu e që edhe vetën e fatë, kam deputuar me Polakët vjetë, në një pjesë, po se tashmë nuk luaj më shqiptarë, tashmë, më thëmë, basë emigrantëve, ne, unë, unë i kuadrova dhe luaja si aktor grek. Kam deputuar në një serial gjerman për fëmi prap një gjysh në Kipro edhe ndjehem mirë, dhe jam ndjehë shumë mirë. Kam një pasuri dhe më thëmë, në të gjithë këtë periudhë, dhe më thëmë, nga 2001 deri më sot, unë kam jetuar me dignitet, personalitet në profesion, qoftë nga pikpamja ekonomike, qoftë edhe nga pikpamja artistike. Jam i njohur në tregun grek, jam shumë i njohur në spektator, shumë i njohur, dhe për këtë më vjen mirë, se unë nuk e ndjej kështu, por kur vete që takohem me njerëz këto se më duhet, në përzyra, në vërbëto, tak më shiko, edhe kjo më bënë që të ndjejmë krenat. Dhe fundit, po për spektatorët shqiptarë, ke për të thënë diçka? Po, në Shqipëri gjatë gjithë këtyre viteve kam deputuar vetëm një pjesë, një rol të vogël tek Balkan Pazar, një rol të mesëm tek filmi Agoni Bert Budinës, te Balkan Pazari është Edmond Budinës, dhe tani së fundi luajta një rol kryesor me tek filmi Të Thyer, që s'ka dalë akoma në proces me Edmond Budinën. Ishte një nder i madh, domethënë, por ishte një mall i jashtëzakonshëm. Kjo tregon një rikthim, ë? Mua për spektatorin shqiptar më ka marrë më shumë. Nuk dua që të qash, por jo, është më falin të më falin dhe spektatorët. Ishte kënaqësi shumë e madhe që biseduam bashkë, Nikola. Nuk dua që të të shohin lotët spektatorët, sepse për një aktor besoj dëshira më e madhe që spektatorët të qaj kur ju jeni në skenë. Por më vjen shumë mirë që intervistën e bëm këtu dhe jo në një shtetë tjetër, në Greqi ose diku tjetër. Kjo të regon që je njësoj dhe andej dhe këtej. Unë kam dhënë shumë intervista, po nuk jam përmallur aq shumë sa që të mblidhem kont. Kur vinë Shqipëria, çuditërisht, sa herë ngjitem në skenë që përshëndese kështu, bukosem, nuk mund të flasë. Më ka marrë malli shumë.